Fifi dhe Maestro lën pas eksperiencën në Big Brother VIP, dy ishbanorët gati për të bërë pjesë e një tjetër sfide, ja ku do t'i shohim. Sezoni i ri televiziv ka nisur me dinamika të larmishme, sytë e gjithë publikut janë duke ndjekur personazhet e tyre të preferuar dhe angazhimet e reja që kanë marrë përsipër. Ky sezon i ri televiziv ka nisur edhe me një rikthim të disa prej tyre në ekran. Vetëm pak ditë në ndajnë nga startimi i edicionit të dytë të Dance with the Stars, ku gjithçka duket gati tani për të mirë pritur VIP-at në pistën e kërcimit. Burimet nga mediat kanë mundu të zbulojnë disa prej emrave të konkurentve që këtë vit do të përballen me sfidën e kërcimit mes njëri tjetrit. Bie në sy emri Jefit, këngëtarja nga Kosova, prej pak muajsh është bërë nën dhe kjo periudhë për të ka qenë kryesisht e dedikuar voglushit të saj. Megjithatë, Fifi ka vijuar edhe me angazhimet e saj si këngëtare. Por duket se sezoni veror që lam pas nuk ishte më shumë i mirë për artisten e njohur të netve live. Përmes një postimi në Instagram, këngëtarja ka treguar se klubet nuk e kanë ftuar pasi çmimi që ajo kërkonte ishte i lartë, ndërkohë që ftojnë artist të huaj.